Ju përshëndes zonja dhe zotrin, ju ftoj të na ndiqni, jemi në këndin minutat e të ftuarit, sot 28 vjet nga rënja heroike e familjes Jashari, një nga ngjarjet më të lavdishme të historisë së Kosovës, e natyrisht kjo datë përkon edhe me fillimin e epopesë UÇK-s që përfaqëson sakrificën sublime për liri dhe dinjitet njerëzor dhe kombëtar. Po për ironi të fatit, kjo datë përkon sot edhe me një ngjarje shumë të rëndësishme sa i takon zhvillimeve politike në Kosovë, do duhet ishte një provë e madhe që Kosova duhet ishte mbi gjithçka. Flas për zgjedhjen e presidentit të Kosovës. Pra, ndërkohë që zhvillohet seanca solemne e epopesës UÇK-s, Kosova ende nuk i ka plotësuar kriteret kushtetuese që do të çonin në zgjedhjen e presidentit të ri të vendit, e natyrisht nëse kjo nuk ndodh, përsëritet historia e mos zgjedhjes dot të kryeparlamentarit më herët që çoi në zgjedhje të pjeshme. Për të diskutuar për këtë dhe jo vetëm, lejoni të prezantoj të ftuarin e sotëm, është profesor doktor Enver Bytyçi, një nga ekspertët më të mirë të çështjeve të rajonit, por edhe drejtori i Institutit të Studimeve për Europën Juglindore. Profesor, mirë se vini. Mirë se ju gjeni dhe faleminderit për ftesën. Ju e dini që në data të tilla dhe ngjarje të tilla shumë të rëndësishme jeni, shumë sinqerisht të them, emri i parë që më vjen ndërmend me të cilin ti diskutojmë çështje që kanë të bëjnë me Kosovën, po jo vetëm, me kombin. Profesor, çfarë po ndodh në gjykimin tuaj? Dua ta bëj pyetje të parë atë që ndoshta do të kishte qenë pyetja e fundit. U infektua edhe Kosova si Shqipëria, interesi personal mbi interesin e vendit, si e lexoni situatën deri tani? Situata në Kosovë sigurisht është e papërshtatshme. Sot është dita e fundit kur vendit i duhet dhënë kreu i shtetit. Por deri në këtë momente nuk ka gjasa që të mblidhet vendi i Kosovës dhe të votojë një kandidaturë të nominuar për këtë post. Është nominuar nga ana e mazorancës ministri i jashtëm dhe për diasporën zoti Glauk Konjufca, por që të zgjidhet presidenti do duhet të ketë edhe një kundër kandidat tjetër. Po, është detyrim kushtetues, minimalisht 2 kandidat, po. Minimalisht 2 kandidat. Në partitë politike nuk kanë rënë në ujëti për të përcaktuar një kandidat të dytë dhe për pasojë është e paqartë deri në këto momente se çfarë do të ndodhë gjatë ditës së sotme deri në mesnatë, kur mbaron edhe mandati i presidentit ose presidentes aktuale zonjës Vjosa Osmani. Duket që klasa politike e Kosovës është e përqarë në këtë pikpamje. Duket se partitë politike kërkojnë që të shfrytëzojnë këtë situatë për të imponuar kandidat të ndryshëm. Unë mendoj se opozita duhet kishte një kandidat. Natyrisht që kandidati i opozitës nuk do të fitonte për të qenë presidenti i Republikës Kosovës, por së paku opinioni publik në Kosovë do të kuptonte seriozitetin e propozimit të opozitës. Së paku ky opinion do të merrte një mesazh i cili do të thoshte qytetarët e Kosovës se edhe opozita është e aftë ose jo të drejtojë shtetin
në postin më të lartë të saj. Kësaj opozita për mua po bën një autogol. Por shpresoj që në orët e ardhshme të ketë një kompromis. Mendoj se pa Kostën nuk do të jetë as majoranca e zotit Kurti. Zoti Kurti kishte shansin që të nominonte zonjën Osmani si presidente të Republikës Kosovës edhe për një mandat tjetër. Por nuk e bëri këtë. Arsyet sipas meje janë legjitime dhe jo legjitime. Për shembull, unë kam kritikuar vazhdimisht afrimin e tepërt të zonjës Osmani me kryeministrin e Shqipërisë Edi Rama. Dhe kjo për mua përbën një pengesë që ajo të nominohej si kandidate për presidentet të Republikës në mandat të tyre. Por a mund të ka përdijej ky fakt? Ndoshta ka patur mundësi për bisedime dhe për një marrëveshje midis dy politikanëve të kryesorë të Kosovës. Nuk e di sa e ka përdor autoritetin e tij zoti Kurti që të mundësoj kandidimin e zonjës Osmani duke marrë garanci se ajo nuk i përmbat intrigave të kryeministit të Shqipërisë. Sepse ne e dim historinë e marrëdhënieve të zotit Rama me zonjën Osmani dhe zotin Kurti. Fillimisht madje zoti Rama ka patur një marrëdhënie të ngurtë dhe thujse armiqësore me zonjën Osmani, më shumë se sa me zotin Kurti. Dhe kjo ka ndodhur për shkak të pikpamjeve të ndryshme të dy elitave politike, sa i përket të ndërtimit të plot të shtetit të Kosovës, të rujtjes së pavarësisë dhe tërësisë territoriale të saj. Ndërsa zoti Rama ka patur konceptin dhe idenë e ndarjes së Kosovës sipas logjikës së ish presidentit të Serbisë dhe të Jugosllavisë Dobica Çoshi, zoti Kurti dhe zonja Osmani kanë qenë konsekuent në mbrojtjen e sovranitetit dhe tërësisë territoriale të Kosovës. Kjo ka qenë dhe mbetet arsyeja e konfliktit midis të dy elitave politike të Tiranës dhe Prishtinës. Mirë po, zonja Osmani ka ceduar në vitet e fundit. Është në një marrëdhënie shumë të ngushtë me zotin Rama. Dhe unë e arsyetoj në një farë mënyrë thjesht për të arsye mos kandidimin nga ana e zotit Kurti. Por kam përshtypjen se mund të gjendej një mundësi për afrimit të palëve dhe për të arsye besoj se edhe zoti Kurti ka përgjegjësitë e veta. Kam përshtypjen se zoti Kurti kërkon një president i cili të veprojë sipas kërkesave politike të tij. Sigurisht ai ka përpara për të realizuar premtime elektorale të rëndësishme, siç është për shembull reforma në drejtësi. Dhe për këtë i duhet patjetër një president i Republikës i cili shkon në kohezion dhe në përshtatje me pikpamjet e tij, me programin dhe premtimet që ai ka dhënë. Ndoshta tek zonja Osmani nuk sheh një figurë që e përkrah në këto përpjekje. Por gjithsesi, unë mendoj që kurja në zgjedhjet parakohshme do ta kompromentoj edhe zotin Kurti dhe partinë e tij në majorancë dhe vendosje.
Nëse do t'i lihet sovranit për të zgjedhur në zgjedhjet e ardhshme parlamentin, do të kemi një konfiguracion tjetër nga ky i sotmi. Ne nuk e dim se çfarë mendon elektorati. Por as opozita dhe besoj as majoranca nuk duhet dhe nuk mund të jenë të interesuar të shkojnë në zgjedhjet parakohshme. Prandaj do të duhet patjetër që sot të jepet fund kësaj krize ose këtij ngërçi dhe të zgjidhet përfundimisht presidenti i ri. Për mua Glau Konjufsa është një nga personalitetet e figurat më të spikatura për këtë postë, por gjithsesi e rëndësishme është që vendi të zgjedh kreun e shtetit dhe të evitohen zgjedhjet e parakohshme. Dhe është një kandidaturë e vetme që pa mundëson edhe të thirret seanca për presidentin. Po, zoti Bytyçi, ju nënvizuat disa herë, madje keni bërë edhe një analizë ditët e fundit, e rrezikshme të kesh Ramën mik dhe natyrisht e kishit për presidenten Vjosa Osmani. Ndërkohë kemi parë zonjën Vjosi që t'jetë shumë e afërt edhe me presidentin Trump. Do doja analizën tuaj, zoti Bytyçi, sa i takon mandatit të saj presidencial që mbyllet tani, qoftë sa i takon zhvillimeve brenda vendit, qoftë edhe sa i takon atyre ndërkombëtarisht, pra të zonjës Osmani. Padyshim që zonja Osmani ka patur një rezultat spektakular në politikat dhe në punën e saj si presidente e Republikës Kosovë. Lidhjet e saj me presidentin Trump në Shtetet Bashkuara të Amerikës, me sekretarin e shtetit e Rubio dhe personalitetet tjera amerikane janë të njohura dhe janë në interes të padiskutueshëm të Kosovës, sovranitetit të saj, të njohjes dhe të konsolidimit të shtetit. Por kjo afrimitet dhe kjo lidhje e ngushtë e zonjës Osmani me presidentin Trump ka krijuar një lloj ftohje me strukturat europiane. Dhe një llogari e tillë do të duhet bërë. Domethënë, rrugja një ekuilibri midis në marrëdhëniet midis fuqive të mëdha është detyra kryesore dhe parësore e diplomacisë dhe politikave të shteteve të vogla. Nëse një shtet vogël si Kosova apo Shqipëria më janon qëndrimet e veta, pozicionin e vet, në dobi të vetëm një fuqie të madhe, duke rënë në konflikt me interesat e një fuqie tjetër të madhe, në rastin konkret të Evropës, interesat kombëtare do të dëmtohen. Sepse vendimmarrja në botë, sidomos për shtetet tona, Shqipërinë dhe Kosovën, merren gjithmonë me konsensusin euroatlantik. Nuk mundet që njëra palë të vendosë në mënyrë arbitrare se çfarë fati do të ketë Kosova dhe Shqipëria. Prandaj dhe është të domosdoshme një ekuilibër, një balans në marrëdhëniet midis të dy këtyre fuqive të mëdha, të cilat kanë investuar afërsisht në mënyrë të barabartë për Kosovën, sidomos, por edhe për Shqipërinë. Unë e di se në Europë ka forca të takuara të cilat nuk parapërcejnë të mbështesin faktorin shqiptar në Ballkan. Kam parasysh për shembull Emmanuel Macron. Por gjithsesi, sjelljet diplomatike dhe politike të elitës politike, sidomos të Kosovës,
duhet jenë të ekuilibruara. Nëse unë kam të drejtën dhe detyrimin nëse të kërkoj çdo sjellje të Emmanuel Macron, e cila shkon në dobi të Serbisë dhe kundër Kosovës, të nuk mund ta bëjë presidenti apo kryeministri i Kosovës, sepse do të prishë ekuilibrat e marrëdhënieve midis shteteve të cilat kanë peshë në vendimmarrje mbi fatin e saj. E dyta, zonja Osmani ka tentuar të ketë një marrëdhënie të ngushtë, siç e thash më parë dhe me kryeministrin e Shqipërisë. Shumë kush e trajton këtë dhe e argumenton dhe vlerëson si një shprehje dhe si një qasje të bashkëpunimit dhe të forcimit të miqësisë midis dy vendeve dhe dy popujve vëllezër. Por derisa kryeministri i Shqipërisë ka shpallur se është vëllai e armikut Kosovës, do të duhej një lloj distancimi sado simbolik për të dhënë me kuptu se Kosova nuk pajtohet me protagonizmin e kryeministit shqiptar, i cili kërkon të kontrollojë jo vetëm institucionet shtetërore të Shqipërisë, por edhe institucionet e Kosovës. Pastaj, zonja Vjosa është dëshmitare se kryeministri i Shqipërisë e ka përdorur atë për interesat e tij personale. Ai e shfrytëzoi edhe në takimin e Bordit të Paqes miqësinë me zonjën Osmani për t'i dhënë vetës një kredo të pamerituar përballë presidentit amerikan Donald Trump. Dhe zonja Osmani do të duhet të ishte e ofenduar spaku në menjanimin e rolit të saj dhe protagonizmin e kryeministit të Shqipërisë edhe në këtë rast, kur ajo ishte urë e lidhjes midis Donald Trump dhe Edi Ramës. U tha nga një gazetar gjerman se Edi Rama do të ndërhynte në administratën Trump që kjo të vendoste për zgjedhjen e zonjës Osmani si presidente të Republikës Kosovës. Por në fakt ishte zonja Osmani ajo që të ndikoj për të afruar dhe për të marrë pjesë zoti Rama në mbledhjen e themeluese të Bordit të Paqes për linjën e mesme dhe Palestinën. Kësaj mendoj që zonja Osmani, rast rezultateve spektakolare të njohjet e disa shteteve të rëndësishme të marrëdhënieve me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe madjes edhe krijimin e një ekuilibri që të mos cënohet marrëdhënia për shkak të akuzave që disa diplomati kanë bërë zotit Kurti, është hije zgruar, do të thosha, ka marrë hije nga disa veprime të tjera që do të quaja protagonizmi të zonjës Osmani. Protagonizmi është i rrezikshëm në politikë dhe në diplomaci. Por shqiptarët janë të rënë mbas egos të tyre dhe nuk heqin dorë nga protagonizmi. Ata besojnë se me ardhin e tyre në pushtet fillon edhe historia e kombit tonë. Por janë shumë të gabuar. Dhe pikërisht kjo është edhe arsyeja kryesore e dështimit politik dhe diplomatik të elitave tona politike në Shqipëri dhe në Kosovë, po sidomos në Shqipëri. Zoti Bytyçi, në fakt, unë personalisht jam e paqartë, ndoshta ju mundet të na qartësoni në vazhdim, cilët vlerësoni më të sinqert vetëvendosjen Kurtin, që thotë
ne mund të mbështesim të gatshëm për të mbështetur Vjosa Osmanin me 30 vota dhe nga ana tjetër reagon nëpërmjet zyrës së shtypit presidentja Vjosa dhe thot nëse i thoni dikujt ta mbështesni thjesht dhe vetëm për formalitet, për t'i faturuar opozitës shkuarjen në zgjedhje keni shumë gabim. Pra, cilat nga këto dy reagime publike të paktën vlerësoni më të sinqertën, a janë të gatshëm ta mbështesin, dhe vendosja dhe ka refuzuar Vjosa, ndërkohë Vjosa pretendon se nuk janë të sinqert dhe se nuk e kanë ftuar. Në analizën time, asnjëri prej këtyre nuk është i sinqert. Nëse Albin Kurti i ka ofruar zonjës Osmani 30 apo 33 firma të deputetëve të vendosis për të kandiduar si presidente, nuk i ka dhënë garanci se vetëvendosja do t'i jap këto vota për të zgjedhur si presidente. Kjo do të thotë se Albin Kurti ka tentuar dhe tenton ta përdorë si pasat. Mirë po, kreu i shtetit në detyrë nuk mund të përdorë si pasat për të zgjedhur dikë tjetër në postin e presidentit në kryeun e shtetit në Republikën e Kosovës. Në këtë kuptim them se Albin Kurti është i pasinqert. Madje brenda këtij akti ka një lloj intrige. Por e pasinqert ishte nuk po them Vjosa Osmani, por zyrtarja e presidencës e cila reagoi dhe tha që nuk ka patur asnjë lloj oferte të tillë. Por shumë mirë mund të thoshte po, ka patur një ofertë të tillë. Por zonja Osmani ka konsideruar se nuk mund të bëhet pasat në një garë për zgjedhjen e presidentit të Republikës. Dhe këtë ajo e ka një qasje të drejtë dhe me një legitimitet të plotë. Askush nuk mund të fajsojë zonjën Osmani pse nuk kandidon si pasat e një kandidati tjetër. Prandaj nuk ishte arsye pse të ngatroheshin përgjigjet dhe kundërpërgjigjet. Pas edhe një kundërpërgjigje të zëdhënësit të vetëvendosit kur thoshte se ne jemi mbledhur këtu dhe 33 deputet të vetëvendosit janë gati të firmosin kandidimin e zonjës Osmani nëse ajo kërkon t'i marrë këto firma tek vetëvendosja. Është sërish me pasinqert. Nëse nuk ka një garanci që ajo do të marrë votat e majorancës për presidente të Republikës Kosovë. Bytyqi, po opozita, pse nuk e sheh Vjosa Osmanin të denjë për një mandat tjetër në krye të presidencës, në gjykimin tuaj? Opozita, për mendimin tim, është kundër leadershipit të sotëm të Kosovës në blok. Dhe e shikon majorancën me syzet e një pikpamje armiqësore dhe jo kundërshtar në bashkëpunim. Rivalitet në bashkëpunim. Madje rivalitet nëpërmjet konsensusit. Kjo do të ishte qasja më e mirë për opozitën, por opozita ende vazhdon të notojnë në ato ujëra që notoi gjatë rekonstruimit të institucioneve të Kosovës nga zgjedhjet e para të 9 shkurtit të vitit që kaloi. Në këtë kuptim them se opozita duhet ka shumë punë, ka shumë kohë të reformohet. Zoti Abdi Xhiku ka kundërshtar të fortë brenda partisë së tij dhe nuk guxon të dalë kundër tyre. Është i pasigurt nëse ai do të premtojë votat për zonjën Osmani, është i pasigurt se të gjithë deputetët e Lidhjes Demokratike do ta votojnë atë ose do të jenë pranishëm në sallë. Sepse një pjesë e madhe e deputetëve të Lidhjes Demokratike e fajsojnë zonjën Osmani, madje e bëjnë përgjegjëse për
rezultatin e dobët që sot Lidhja Demokratike ka me elektoratin e Kosovës. Partia Demokratike e Kosovës ka një armiqësi të vjetër me zonën. Mos harrojmë se atëherë kur Isa Mustafa votonte pro çdo projekti të Hashim Thaçit, edhe për ta zgjedhur atë president, i vetmi deputet në radhët e Lidhjes Demokratike që votonte kundër ishte Vjosa Osman. Urrëtia, hakmarrja dhe tek ne shqiptarët është e kultivuar thellë mbi interesat e vendit, të çlirohemi prej saj. Prandaj dhe e nisa në fillim fatkeqësisht ashtu bisedën zoti Bytyçi, pra është infektuar edhe Kosova dhe për të përfunduar, të lutem profesor, a mendoni që kjo datë simbolike e sotme që përfaqëson sakrificën sublime për liri, dinjitet, njerëzor, kombëtar, gjaku i dëshmorëve, do t'i bëj bashk deri në orën 00, kur është edhe afati i fundit për kandidaturën tjetër? Sot është një ditë e shtrenjtë, sot nesër dhe pas nesër, përkujtohet akti dhe vepra madhështore e Adem Jasharit dhe familjes së tij, përkujtohen 56 martirët e kësaj familje që dhanë jetën për lirinë e Kosovës. Ata shumë mirë mund kishin zgjedhur të bënin kompromise si bën Edi Rama, Hashim Thaçi dhe të tjerë me Serbinë dhe makinerinë policore dhe ushtarake të Milosevicit, por është një rast unik në gjithë botën, kur një familje përfshirë burra, gra dhe madje edhe adoleshent, marrin armë dhe luftojnë kundër një ushtrie të tërë të rrethuar me tanke dhe me artilleri, në emër të lirisë, në emër të pavarësisë të Kosovës, në emër të familjes, në emër të fondit, në emër të dinjitetit. E ndërkohë, klasa politike nuk gjen dot dy emra. Në Kosovë, por edhe në Shqipëri, në pjesë e mirë e saj, spekullon me këtë akt të lavdishëm, heroik dhe historik në të gjitha kohrat historike të Shqipërisë, të Kosovës dhe shqiptarëve. Kjo është dhimbja më e madhe, spekullimi me këtë ngjarje. Dhe spekullimin e shoh pikërisht tek veprat dhe jo tek fjalët. Nëse politika ngre lart aktin heroik të Adem Jasharit dhe familjes së tij, e ndërkohë u shërben në një formë apo në një tjetër interesave serbe, për të zbërë atë për çfarë Adem Jashari luftoi, atëherë kemi të bëjmë me një tradhti të dy fish. Dhe së dyti, politika duhet nxjerrë mësimin e madh. Duhet ta kishte nxjerrë deri më sot, se janë 28 vite nga ajo ngjarje. Se vetëm bashkimi na bën të fuqishëm. Mirë po, politika në Kosovë nuk po gjen fuqi të bashkohet. Nësa në Shqipëri as nuk shpresoj që të bashkohet ndonjëherë. Kosova ka patur momente të bashkimit politik. Nësa Shqipëria është në një gjendje dhe një situatë të cilën nuk e çajnë dot as gratë e reqit themi anë nga malësia. Por në Kosovë shpresoj që sot mbasditë të gjendet një kompromis. Jo për shkak të asaj çfarë ka ndodhur në Prekaz para 28 ditësh. Po për shkak se nëse nuk gjendet kompromisi do të dëmtohen të gjitha partitë politike dhe interesi i tyre është të bashkohen. Dhe e fundit, ne shqiptarët shpeshherë zgjidhin konfliktet në sekondën e fundit.
sepse kështu dim bëjmë. Nuk dim të projektojmë, nuk dim të mendojmë, nuk dim të vlerësojmë situatat, nuk dim të gjykojmë si politikan të përgjegjshëm për interesat e vendit tonë. Kjo është fatkeqësia jonë. Profesor Bytyqi, ju falenderoj shumë për bashkëbisedimin së bashku dhe bashkohemi dhe ne me urimin tuaj. Faleminderit. Ju falenderoj. Falenderim edhe për ju, zonja dhe zotrina Ndoqët.